Ndryshime të mëdha në kupolin e policisë në kuadrin e masave për i vendosin e rendit dhe luftën kundër kontrabandës. Me urdhër të minisit të rendit publik, Spartak Poqi, është publikuar sot e mërimi kolonel Besnik Bregut si diretor e diretorisë e prefekturës e Vlorës. A i ka zëvendësuar të komanduarin Albert Dervishi dhe para ti so kol koqiun. Bregu ka qenë së fundi shefi komisariatit nëmër 3 në Tiran, diretor e diretorie në Korç dhe shumë më par diretori për gjithëshmi policisë. Dërsa në Sarandë është emëruar shef komisariati Ilia Nazi, së fundi shef personeli në drejtërinë e prefekturës të Tiranës. Shefi më parshëm është i akuzuar dhe i kërkuar për policisë për kontrabandë. Emërimet e fundit në këto dy pika të rëndësishme problematike për sa përket korrupsionit dhe kontrabandës është në vazhdimin e ndryshimeve në luftën kundër krimit që ka deklaruar ministri Poçi, kur ai mori këtë postë në qeverinë Majko.